Në harkun kohor për 3 muajsh, AKU në Shkodër ka zhvilluar rreth 300 inspektime se e përket edhe sigurisë, por njëkohësisht edhe kushteve në të cilat tregtohen produktet e ndryshme ushqimore. Asia Sadria, drejtoreshe e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Shkodër, bën me dije më në detaje sa i përket inspektimeve, por njëkohësisht edhe sa i përket dhënës së masave administrative me paralajmërim. Produktet ushqimore që janë ndaluar në pikën doganore të Hanit të Hotit, pasi janë verifikuar që nuk kanë qenë brenda standardeve, janë kthyer në vendin e origjinës, duke mos i lejuar të tregtohen në vendin tonë. Gjatë ditëve të fundit, Sadria bën dije se janë zhvilluar edhe rreth 65 kontrole, nga ku 8 janë raste të shkeljes së kërkesave. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit gjatë këtyre 3 muajve e gjysmë që do të them, ka ushtruar rreth 320 inspektime. Nga këto inspektime janë konstatuar raste të shkeljeve të kërkesave të legjislacionit fuqi, por që nuk janë kundërvajtje administrative, dhe mund të themi që janë rreth 62 raste të tilla. Në këto raste trupat inspektuese kanë dhënë masat administrative me paralajmërim. Njëkohësisht janë përcaktuar llafatet të caktuara për realizimin e detyrave. Nëse nga ana operatorëve të biznesit ushqimor këto detyra nuk do të realizohen në llafatet e përcaktuara, atëherë do merren masat sipas legjislacionit në fuqi. Janë rreth 13 raste që janë konstatuar me shkelje të kërkesave ligjore dhe që përbëjnë kundërvajtje administrative, dhe në gjitha këto raste është marrë masa administrative me gjobë. Në puna e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit nuk është mjaftuar thjesht vetëm me kryerjen e inspektimit edhe këtyre penaliteteve, por janë marrë edhe mostra për analizë, dhe mund të themi si 6 muaj janë analizuar rreth 130 mostra që janë marrë mostra zyrtare të marrë nga trupat inspektuese. Në kuadrin e realizimit të detyrave funksionale që ka AKU-ja, për ditë më tepër po forcohet edhe kontrollet në pikën doganore të Hanit Hotit, pasi edhe ajo është një portë hyrëse për produktet ushqimore që importohen dhe hyjnë territorin e Shqipërisë. Si rregulloj atje kena 2-3 raste të bllokim të produkteve, nga të cilat mund të bëhet fjalë me një sasi prej 10.369 kg produkte, që janë produkte ushqimore dhe të cilat kanë rezultuar me më pak se gjysmën e jetëgjatësisë së tyre. Njëkohësisht janë bllokuar edhe rreth 1100 kg patate konsumi, po sërish edhe këto të papajisura me certifikate përkatëse. Ndërkohë, si një problematik jo pak e trajtuar, është edhe markata e Rusit në Shkodër, dhe drejtoresha e AKU shprehet se në këtë treg ka një përmirësim të kushteve, por sa i përket tregtimit të produkteve të peshkut e bulmetit, ka akoma nevojë të punohet. Në lidhje me tregun që është hap nga Bashkia Shkodër, mund të themi sepse ka një farë përmirësimi krahasisht me ato që janë shitjeve në rrugë dhe shpeshherë nga ato pretendohet të paktën më mirë se kemi qenë jeni. Megjithatë, te ky treg të paktën për tregtimin e bulmetit edhe të peshkut kërkohet shumë më shumë nga ana e Bashkisë Shkodër. Kërkohet mbështetje e këtyre tregtarëve me plotësu kushtet, paktën kushtet minimale për tregtim. Më e pakta një dhomë frigoriferike që ishte domosdoshme që të ishte aty. AKU së bashku me institutin e prefekturës së qarkut Shkodër po zhvilloi një bashkëpunim mjaft të ngushtë sa i përket edhe marrjes së masave të nevojshme në prag të nisjes së sezonit të ri turistik 2019.